Do të pres Sinqerisht e ke? E sinqerisht e ke ti? Sepse ju provokon. Jo, jo. A sinqerisht e ke? A sinqerisht e ke ti Po moj jam unë, vajzë? moj. Ti justifikon ti justifikon ofendimet. Po, mirë, po jam unë më mirë se më Të afrohen. gradës të zhë që kanë bërë ato vajza kundrejt i vajzë tjetër. Si? Ti seriozisht e ke? Si vjen nga jashtë? Pështyma surrat. Po, është pështyma. Jo, ti s'ke karakter. Në qoftë se ti mon anën e atyne, ti s'ke karakter fare. Vjen keq ta them. Pështyma është gabim. Dhe në qoftë se këtë e merr për ofendim, vazhdo. Jo, e kam përgjegjësi, thot ju ofendon. E ka dhe mata. Po si ti po thu që është okej. Po mata Unë e e kam ke. me këdo që ofendon. Po Ore, jo. më ka Po thënë. ju e keni Do lojën me shumë pa të unë rëndë. ty, si Ore, keni gjutin e jo, vëllat moj keq vajza nga unë tu e Ju thon e Mateos. keni lojën shumë të rëndë. Ore, Mateo. Po mos na përdor familjet mi motër. Sa herë përmensh familjen, do të gri, do të mys. Në lojë do të gri. Te tana llafet që mu do më lejohet për t'i thënë. Te tana do t'i them. Dhe do t'i them në Po, një ta mënyrë them kreative. ndonjëherë. Mos me Dhe përmend ato familjen e mu, kanë një siç e kanë familje zakon to. jashtë. Do të gri. Ti gjë Ai me është ma le me që po respekt. bën tani është E me përtyp më ataku ndryshe. neve, kot, Unë nuk e kështu. përtyp Se për kena familjen ofendu, teme. Kush ka ofendu? Pse po të ti po ndihesh e atakuar nga unë? Ti ku, Jo, më thuj anën e fjalën që Gretës. unë kam ofendu. Ka unë ofendu dhe Je ka. pa Pa djegar, po ftyrë. prit. Je pa ftyrë mbasi. A di që i kam thënë para se më u provokune sot, që i thashun, O, i po ka ti thënë, kot, pse i këtën KDA, moj. në Jem të konotacion O, po seksual mi. para, ajo shpika e zbergut, po kanë qenë ca fjale, ca të shtyme. I bani me dorë vithet, ma shifja vithet kësaj ta. Ajo mas kësaj. Ti që Bashkë me shpërthim lumin. Shpërthim lumi, burr aty. Ti tregoj.